Apeli gjykokoh ka lënë në fuqi vendimin për dënimin me 2 vite burg të ish avokatit të shtetit, Ergen Kërçuku, i akuzuar për korrupsion. Ish avokati u arrestua në nëntor të vitit 2019, në atentatin bashkë me prokurorin Arjan Doja, ku ky fundit mbeti vdekur. Nga hetimet e kryera atij u gjet në celular një video përgjim të qershorit të 2017-s, ku bisedonte për rishfet me avokatin Ergen Kërçuku, që të mos apelonte procesin gjyqësor për pronësinë 45.000 metra katror pronë shtetërore në gjirin e Lajzit. Ish avokati Ergen Kërçuku akuzohet nga SPAK se kishte marrë një shumë prej 900.000 lekësh të reja nga Aleksander Laho, i njohur si Rumi Shijakut, që të mos merrte pjesë në një proces gjyqësor me palën ndërgjyqëse paditës, Pal Sechuni, për tjetërsimin e tokës në gjirin e Lajzit. Ergen Kërçuku akuzohet nga SPAK se ka kryer veprën penale korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ndërsa Aleksander Laho akuzohet se ka kryer veprën penale korrupsioni aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike kryer në bashkëpunim.